Ndërmarrja tetova transport është duke punuar me humbje. Drejtori i Rafis Mejdia thotë se rritja e çmimit të naftës ka bërë që kjo ndërmarrje të mos ketë të hyra të mjaftueshme, ndërsa çmimi i biletës ka mbetur i njëjtë. Tash ne e dim krejt se derivatet e naftës çmimit janë shumë të larta, për një bilet, një udhëtim që është 20 denar të ne. Edhe automatikisht ne e dim se nuk mund timbuloj harxhimet me biletat që shiten brenda ditës, brenda muajta. Në seancën e fundit, Këshilli Komunal i ndau 3 milion denar që ndërmarrja të mund të mbuloj harxhimet që i ka. Drejtori shprehet se këto mjete do të mjaftojnë që ndërmarrja të mbuloj harxhimet deri në fund të vitit. Mi duke kalkuluar harxhimet ditore dhe mujore, jemi të kalkuluar tash dhe në gjeri. Sa pare të këshilli? 3 milion denar. Besoj që po, do jenë mjetet mjaftueshme. Komuna e Tetovës i bleu 5 autobus me kredi 1.2 milion euro nga Banka Botërore. Ngrej periudha e paraparë ka kaluar para disa muajsh, ndërsa nga komuna akoma nuk janë përgjigjur se sa është kosti mujor që paguajmë për këta 5 autobus. Jo zyrtarisht, televizionin 21 mëson se komuna duhet të paguaj rreth 8.000 euro në muaj.